umetin e tij, që përpiqen që të ecin dhe të ndjekin gjurmët e tija profetike deri në ditën e fundit. Nuk ka as pak dyshim vëllezër se atë që Allahu xhelleshanuhu në rrugë të drejtë e udhëzon, nuk ka kush që nga ajo rrugë ta humbë, largon lajthit dhe devijon. Dhe atë që Allahu xhelleshanuhu me të drejtën e tij, me urtësinë dhe butësinë e tij e humbë, nuk ka kush që e udhëzon. Dhe fjalët më të mira janë të Allahut. Udhëzimi më i mirë është i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit dhe bidatet, ato çojnë në humbje, e humbja çon në zjarrin e xhehenemit. Allahu të gjithëve nga ai na mbroft. Vëllezër të dashur në Islam, para neve është një shkollë e madhe, një shkollë që nuk ka si ajo shkollë, i ka akoma thuaj dirët e mbyllura, por së shpejti ato dirë do të hapen dhe do të ketë mundësi që i tërë ummeti Muhamedit a.s. të merë pjesë dhe të regjistrohet në atë shkollë. Ati ka kurse të ndryshme, ati ka thesar e thesar që nuk i dihet fundi. Por luma i, si që kanë thonë shokët e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam, ela lejte shi'ri min hadha al-maqbuli, fanuhanni'ahu, wa min hadha al-mahrumi fanu'azzi'ahu. Ka thonë, si kur ta dinim kush është ai i cili ka fitun këtë muaj, i cili i ka dhonë provimet, e ka marrë deftesen me notat të mira shëmbullore, e që kem që bëjmë për hajrë, por përsëri si kur ta dim se kush është ai privuari që ka ngel, e që kojmë të ngushëllojmë. Vëllezër, nuk na kanë mbetur as edhe një javë, dhe fillon muaj i bekuar i Ramazanit, mbreti muajve, ku besimtarët e presin me padurim, për arsye se Allahu dhe i dërguari i tij i ka lajmëruar për mirësitë e muajit të bekuar të Ramazanit. Muaji Ramazanit është një kurs që besimtari e pastron zemrën dhe shpirtin e tij, e ngre moralin e tij dhe edukatën, e pastron zemrën nga çdo ndyrësi, nga çdo njollë e keqe. Besimtari në këtë muaj e din mishden që Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ja dha këtij ummetit kur i tha: men sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai i cili agjiron Ramazanin duke qenë i bindur ndaj kësaj shtylle, duke pas besim për atë që e bën, dhe duke i shpresuar shpërblimet ka Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu gjelleshanuhu ja ka falur mëkatet. Po vëllezër, Ramazani që do të vjen, muaj i bekuar është i lidhur me Ramazanin që kaloi, a thu pse? Për arsye se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e kanë nxjerrë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi thot: wa Ramadanu ila Ramadan mukeffiratun lima bejnehunne idha qtunibetil kabairu. Dhe Ramazani deri në Ramazan, dhe më thonë muaj Ramazanit që kaloi, vitin e kaluar dhe ki që ka vjen, që ka pas kanë këton me zveti, 2 vite, tha pejgamberi a.s. këto janë shkaku kryesor për faljen e të gjitha mëkateve, nëse robi ju largohet dhe ju ikën mëkateve të mëdhaja. I dërguari Allahut vëllezër përgatite për muajin e Ramazanit prej kur? Prej në muajin Shaban. Prandaj tregon bashkëshortja e tij, nona e besimtarëve, Aisha radiallahu ta'ala anha, mësuesja e këtij ummetit, thot: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir, wa yuftiru hatta naqula la yasum.
وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, e kishë zakoni dërguar i Allahut, kur fillonte të agjironte, kom fjallën jashtë muajit Ramazanit, agjironte pandal, deri sa thonim ne, a do të ndalon ki njerë, a do të fillon me hanë gushqim, e pasaj kur fillonte të hane, nuk agjironte, thoshim, a do të fillon ki përsëri me agjiru. Shiqoni, si gruja e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, Aisha, të cilët hakoma gjahilat dhe ignorantet, armiqet e islamit, ju intereson sa vjet ka qenë kur e ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur janë martu. Kjo është nona e besimtarve. Kjo mësusja ummetit. Shikoja cilësit ti, mos e shiko vitet. Atëhere janë martu ashtu. Por ne dim shumë sa prej gjisheve tona, dhe unë e di plot, e kom dëgju, thonë të njëra 13 vite i kom bush të buri. Tjetra thonë të me 12 vite jom martu, e kështu me radhë. E kur vinë fjala për nënën e besimtarve, për Aishen, urdhri Allahut ishte që Muhamedi a.s. të martohet me to. Edhe imagjino cilën e ka pas burë. Krijesën më të mirë të Allahut gjelleshanuhu. Atë që Allahu e titulloi mëshirë për gjithë botrat. Wa ma arsalnake illa rahmeten lil alamin. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, Muhamedi a.s. nuk e këm pa që ndë një muaj e ka agjiru në tërsi përveç se muajin e Ramazanit, por mësë shumë ti që agjironte, veç Ramazanit, agjironte në muajin Shaban, gati thot se agjironte në tërsi muajin e Shabanit, në të cilin vlezër akoma jemi. Allahu subhanahu wa ta'ala në tregon një çështje e cila është shumë me rëndësi. Dhe vlezër bani mend, para se mi fillu muaj i bekuar i Ramazanit, janë di elemente shumë primare. Prej tash duhet me fillu. Prej tash duhet me fillu me ato. E para, është nijeti i mirë, me e pas nijetin e sinqert. Edhe para se me ardhë muaj i bekuar i Ramazanit, me sinceritet me bo plan, se dhe të qohem natën dhe të fali namaz, bo që janë namaz taravi, kam me lexu Kur'an, dhe të bëj istighfar dhe tobe 10 herë, 100 herë, 100 herë, me pas nijetin e mirë, për arsye se Allahu subhanahu wa ta'ala e shpërblen robin e ti për nijetin, edhe pse nuk mundet disa herë ta krine veprën. Thot Allahu gjelleshanu në Kur'an, wa men arada al-akhirata, wa sa'a laha sa'yaha, wa huwa mu'min, fa ulaike kane sa'juhum mashkura. Allahu thot, a i cili e ka për qëllim njet, e ka njet cilën ahiretin. Shiqoni, wa men arada al-akhirata, e don ahiretin aj, don të knaqe Allahun subhanahu wa ta'ala, a e don gjennetin, po pasaj qka? Wa sa'a laha sa'yaha, dhe përpiqet për atë rrugë, me ato vepra që i kërkon ajo rrugë. Shiqoni vlezër, wa sa'a laha sa'yaha. Përpjekje Allahu gjelleshanu e ka përmend. Shiqoni, nuk e ka përmend Allahu se u kri puna deri në fund, por tha përpiqen. Wa sa'a, sa'i në gjuhën arab është përpjekje. Wa sa'a laha sa'yaha, përpjeket, por me përpjekje të sakta, me vepra të sakta, jo çdo vepër. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i intereson muajin e Ramazanit ti sa recate do të falish. A do të falish 20, a do të falish 8, a sa do të falish. Allahu ti interesojnë edhe 2 recat, nëse ti je i përkushtuar në ato 2 recat. Si që kanë vepru besimtarët e parë, si Sufjan Thauri, Fudail ibn Iyadi, e kështu me radhë, me një ajet deri në mëngjes janë falë, me një ajet. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. E lexoj Fudail ibn Iyadi këtë ajet deri në mëngjes. Edhe qante, وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Dhe u shpalos atire
ato vepra për të cilat ato nuk mendonin që Allahu do t'u shpalone. Me këtë ajet deri në mëngjes. Allahu Gjelleshanu intereson cilësia dhe zemra. Si i falen të jatë namaz? A i falen 20 rekat për 20 minuta, për 25 minuta, dhe dole jashtë dhe kështë e ke bo nomin, në 20. Po edhe i qetri i ka falë 8, për përsërin shpeci, për ne 8, se kështu ka argumente që 8 duhet apo 20. Vezër që sinceriteti është me rëndësi. Dhe vepra të bëhet ashtu si ka thonë Allah, wa sa'a laha sa'yaha. Dhe është përpjek me atë përpjekje të duhur. Fa ulaike kane sa'juhum mashkura. E Allahu thot përpjekja, lodhja e këtire, një ditë ka mu paguar. Allahu i falenderon ato, duke i dhonë të mira në botën tjetër. Pse? E kam pas një jetin e mirë, e dita përpjekje që i kam bërë, kanë qenë përpjekje të sakta. Wa huwa mu'min, edhe kusht me qenë besimtar. Një ditë erë Gjibrili Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha, shiqoni vlezër, kur themi ka ardhë Gjibrili, bëhet fjalë për krijesën më të mirë, të melekëve. I ka ardhë kujt krijesës më të mirë, mbretit të njerëzimit, Muhamedit aleyhi selam, dhe i tha, ja Muhammed, men adraka shahra Ramadan, thumme mat, felem yughfar lehu, udkhila al-janna, fa ab'adahu Allahu, fa qul amin, qultu amin. Tha o Muhammed, kush e arin muin e Ramazanit, dhe vdes, kalon muj Ramazanit, ki vdes, nuk ka bërë vepra që t'ja fale Allahu subhanahu wa ta'ala, udkhila an-nar, ka me hi në gjenem, të zjari i gjenemit, fa ab'adahu Allah, dhe Allahu ka me largu ditën e gjikimit prej mëshirës së ti. Qul amin. Thuj amin o Muhammed. E Muhamedi a.s. tha amin. Shiqoni vlezër, prandaj në muin e bekuar të Ramazanit, ta lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të në mundëson që ta jetojmë atë muj me iman, me shëndet, me mirësia që në ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Një ditë pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem e pritën dhe i thanë, ja Rasul Allah, men afdalu nas, prej njerëzve kush është ma i mirë? Tha, kullu mahmumil qalbi sadukul lisan, se cili që e ka zemrën mahmum, dhe i cili flet drejt. Tha në gjua e cila flet drejt e dim, po tha që kjo mahmumil qalbi, tha në shokët, qka dënë thot? Kale huve tëqi, النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. Ne duhet luftojmë vëllezër prej që tash që këto cilësi me posedu, at-taqi, me qenë të devotshëm. Muaj Ramazani çka tha Allahu? Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tha zemra mahmum, që qenë ka zemra më e mirë, është kullu taqi, zemër e devotshëm, kullu taqi an-naqi, zemër e pastër, la ithme fihi, nuk ka mëkate. Çka do thot nuk ka mëkate? Ai bon mëkate, po pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. La ithme fihi, wala baghi, nuk bën padrejtësi, wala ghil, nuk uren askont, wala hasad, dhe nuk xhelazon askën. Këto janë ato cilësit që ne me këto duhet ta pastrojmë zemrën tonë nga këto, zemrat tona nga këto. Dhe ta lutim Allahun xhelleshanuhu që ti pajisë zemrat tona me devotshmëri, me zemër të pastërt, e cila nuk ka urrëtie, nuk ka zili, e cila nuk bën as edhe padrejtësi. Allahu subhanahu wa taala na tregon në Kur'an për duan e Ibrahimit alayhis salam. Shiqoni vëllezër, Ibrahimi alayhis salam ka pas edhe ai gajlet, derdet e veta. Thot, wala tukhzini yawma ad-din. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ka bo dua Ibrahimi alayhis salam Allahu dhe i ka thon wala tukhzini yawma ad-din. A shihni vëllezër, ka shumë do njerëz,
ai gjithë shumë njerëz, ato gjithë përpiqen para njerëzve të dalin më të mirët, elita, më të mençrit. E ajo që është krijesore dhe që të bëjmë dua si që ka bo Ibrahimi, nuk luan rol në dinjo. A disa herë skuqes, e kështu me radhë. Botën tjetër, për atje Ibrahimi a.s. ka thonë, wala tukhzini yawma yub'athun. Mos më merë ftyrën, or Allah. Mos më kërit, mos më turpro atë ditë kur dhe të ringjallemi. Pse? Yawma la yanfa'u malun wala banun. Ajo është prej ditëve që nuk ka dobi as prej mallit dhe as prej evladit. Pse ka thonë Ibrahimi a.s. as prej evladit? Se evladet e Ibrahimit janë profet dhe të dërguar. Ajo është baba i profetve. Me gjitha të thot nuk ka dobi. E qëfar pas ka dobi o Ibrahim? Illa men et Allahe bi kalbin selim. Vetëm ai i cili del para Allahut subhanahu wa ta'ala, del me zemër të pastërt. Shiqoni vëllezër, zemra e pastërt dhe qëllimi i mirë, nijeti i mirë, luajnë në rol të madh. Ka thonë një poet, thot, ja rahiline ila al-bayt al-atiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udhrin wa an qadarin wa man aqama ala udhrin kaman raha. Do që s'kam pas mundësi me shku në haqë vlezër, e kanë këndu që këtë poezi, dhe ju kanë drejtu haqillarve, ju kanë thonë, ja rahiline ila al-bayt al-atiqi, o ju që shkoni të shtëpia Allahut, e cila është e shpëtuar nga idhujtaria. Laqad ruhtum jusuman wa ruhna nahnu arwaha. Ju do të shkoni ja që me trup, por dinja se edhe ne kena arrita që me shpirt. Inna aqamna ala udhrin wa an qadarin. Ne nuk mundet me ardh, për arsye se kemi arsye. Kështu ka qenë caktimi i Allahut. Wa man aqama ala udhrin kaman raha. E ai i cili ka qëndru dhe nuk ka shku në haq, dhe me shpirt ai don me shku në haq, me zemër don me shku në haq, një jetin e ka të pastër, por nuk mundet me shku. Ka diçka, nuk ka pasuri, apo diçka e ka caktimi i Allahut. E thot ai i cili nuk mundet me shku në haq për arsye se ka arsye të sheriatit, arsye fetare, le ta dini se një lloj është edhe ai sikur se ka shku dhe e ka kri haxhin. Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu vlezër, thonë të një fjalë shumë interesant, kur bisedon të për çështjen e zemrës, dhe Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam për punën e zemrës ka thonë vlezër, ela inne fil gjesedi mudghaten, idha salahat, salahal gjesedu kullu, wa idha fesedet, fesedel gjesedu kullu, ela wahia al qalbu, tha në trupin e njeriut, është një cop mishi, 200 e diçka gram, 25 gram, 230 gram peshon. Nëse ajo në regull, të gjitha gjimtirat janë në regull. Nëse ajo është e prishur, të gjitha gjimtirat janë të prishura. Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu, thonte, el qalbu melikun wal a'da'u gjunuduhu, fe idha tabel meliku tabet gjunuduhu. Ebu Hurajra thonte, shiqoni, zemra është mbreti, i trupit është zemra është mbreti. Kurse gjimtirët e trupit janë ushtria, do me thonë mbreti edhe ushtria. Nëse mbreti është në regull, nëse mbreti është i sinqert, atëherë edhe ushtria janë të sinqert. Pra ndaj vlezër çështja e imanit, për me hi në zemrën e besimtarit kërkon kohë, kërkon durim, kërkon përpjekje, kërkon këmbgulje, dhe vazhdueshmëri të ibadetit. Prandaj erdhën disa beduin të Muhamedi a.s. dhe thanë, Allahu të regon, thot, qalet il arabu amanna, qul lam tu'minu, walakin qulu aslamna, walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Inna Allaha ghafurur rahim. I thanë, erdhën të Muhamedi a.s. do arab, njerëz shkretinës dhe thanë, kena besu edhe ne. Muhamedi a.s. Allahu i tha jo, kthej prap, ju nuk keni besu, besimtar, jo, ju jeni dërzu, e keni hek shahadetin, e kjo
walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum. Akoma imani nuk ka hyrë në zemrat e juaja. Nëse ndjekni Allahun, mësimet, urdhrat e Allahut, i bindeni thirrjeve të Allahut dhe të dërguarit të tij, atëherë Allahu xhelleshanu ka me u dhënë sevapet e plota dhe Allahu xhelleshanu është falës i madh. Prandaj thot Allahu xhelleshanu, Allahu yajtabi man ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Shikoni vëllezër, dhe kush thot se vallahi këto e ka udhëzuar Allahu dhe këto nuk e ka udhëzuar Allahu subhanahu wa taala. Pse Allahu la tregon thot Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Allahu për profet zgjedh cilën don. E mirë, profeti ka zgjedhë Allahu subhanahu wa taala, po edhe ati ka pa Allahu cilësitë e atë profet, e cilën e udhëzon wa yahdi ilayhi man yunib. Allahu e udhëzon atë që i kthehet Allahut. Ai cili ja kthen shpinën Allahut subhanahu wa taala. Allahu është ghaniyun anil alamin. Allahu është i pasur, s'ka nevojë për askënd. E ki ja kthen shpinën Allahu xhelleshanu, e Allahu se udhëzon. Wa yahdi ilayhi man yunib. E Allahu e udhëzon atë që ai i drejtohet Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër të dashur, pasi që edhe disa ditë na ka mbetur për me fillu muajin e bekuar të Ramazanit, lutim Allahun xhelleshanu që ky muaj i bekuar të jetë i gjallë me ibadet, me lexim të Kuranit, është muaji i Kuranit, me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, me faljen e namazit të natës, i cili quhet namazi i Tarawis, duke u larguar fjalëve të kota, bisedave të kota, mos me humb kohën sidomos pas namazit të akşamit, me u përgadit me njëherë dhe me ardhë në xhami. Mos vetë se kur është yatsia, i në xhami, fal namaz, ulu, lexo Kur'an derisa të vjen koha e yatsis, si çdo herë inshallah me lejen e Allahut do të kemi edhe ligjërata, po ashtu inshallah kanë me na ndriçu këtë xhami dhe di lexues të bukur, di lexues të mirë të Kuranit, të cilët inshallah mezi presim një është këtu, tjetri ka me ardh, e inshallah kalojmë çaste ramazanore, çaste imanore, duke ndëgju fjalët e Allahut subhanahu wa taala, duke shtu imanin, duke ngjall zemrën tonë. Kalon 11 muaj, tash vëllezër ka mbet ky muaj me i kushtu rëndësi, kur Muhamedi alayhi salatu wassalam i ka kushtu rëndësi aq shumë sa që edhe shokët janë habitur, edhe pse Allahu ja ka falë atij të gjitha mëkatet, megjithatë ai ka qenë abden shekura, rob falemenderues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.